Oficirët e rekrutimit ushtarak bastisën restorante, bare, madje dhe një sallë koncertesh në Kiev, duke kontrolluar dokumentet e regjistrimit ushtarak dhe duke arrestuar të gjitha ta meshkuj që ishin përgjigjur thirrjes për shërbim ushtarak. Oficerët zbërkuan në Pallatin e Sporteve të Kievit pas një koncerti të grupit ukrainës të rockut Okean Elzi. Pamjet video të transmetuara nga mediat lokale tregonin oficerët jashtë dyerve të sallës së koncerteve, duke kontrolluar të gjithë meshkujt ndërsa dilnin. Madje në pamje shihej edhe ndalimi me forcë disa të rinjve. Kontrolla u kryen gjithashtu edhe në qendra tregtare dhe restorante, ndërsa mediat ukrainëse thanë se bastisje janë kryer edhe në qytete të tjera të vendit, përfshirë Dnipron dhe Harkivin. Është pasakon që bastisje të tilla të ndodhin në kryeqytetin Kiev, por duket se kjo qasje pasqyron nevojën e madhe të Ukrainës për rekrut të rinj. Të gjithë burrat ukrainës të moshës 25 deri 60 vjeç janë të përzgjedhshëm për rekrutim, dhe burrat e moshës 18 deri 60 vjeç nuk lejohen të largohen nga vendi. Ukraina ka intensifikuar përpjekjen e saj të mobilizimit këtë vit. Një ligj i ri hyri në fuqi këtë pranverë që përcakton se ata që kualifikohen për shërbimin ushtarak duhet të fusin informacionin e tyre në një sistem në internet ose do të përballen me ndëshkime.